Por me filtra është e vështirë, sepse nuk është se mund të ketë efekt. Por a ka sot një studim të tipologjisë të krimeve? A mund dalim ne në një konkluzion se si ndikon sot TikTok-u apo rrjetet të tjera në vendin tonë? Për këtë ne do të bashkëbisedojmë me ekspertin IT Serion Demiri. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit dhe përshëndesim. Faleminderit që gjithë kohën na bashkohani. Kjo është një çështje që do të vijojë, kam përshtypjen, ne do të përpiqemi që të marrim opinione, do të përpiqemi që ta sjellim ashtu siç duhet në vëmendjen e shikuesve, qytetarëve, të cilët janë të shqetësuar. Po më lejo tani pak nga ana e njerëzore, sepse teksa e diskutojm gjatë këtyre ditëve, ne kemi dalë në konkluzionin që tipologjitë e krimeve si pasojë e këtyre rrjeteve, e kësaj teknologjie janë të ndryshme nga vendi në vend, nga shtete në shtete. Nuk e dim se çfarë ndodh me Shqipërinë, zërat janë të shumtë. A mund të verifikohet, a mund dalim në një konkluzion sot ose ju si ekspert me një hulumtim të thjeshtë? Kush është roli i këtyre rrjeteve në shoqërinë tonë? Si kanë ndikuar? Unë mbaj mend disa raste, po ato janë sporadike. Një zonjë e cila vrau veten si pasojë presionit që i bësh në rrjetet sociale, përfshir, pra dhe ajo nuk e arriti të si e intimidonin, pastaj të rinjtë të cilët vriten, tregojnë sa të fort janë ose imitojnë idhujt e tyre, modelet. Ju si shihni? Kush është tipologjia në vendin tonë? Do të kemi parasysh një herë që të vendosësh një herë një vend fiks se ose cila media është ajo e cila ndikon për keq, ndikon për mirë, kështu me radhë, është goxha e vështirë. Është e vërtet, pra është e vërtet që në kultura të ndryshme ne kemi mënyra të ndryshme pra se si manifestohen problematikat. Diçka më e cila është e përbashkët kudo është fakti që popullata në përgjithësi nuk është e përgatitur, ose më saktë ajo që dallohet shumë është fakti që popullat ose personat i duket sikur hapësira kibernetike është një tokë askujt, pra është një vend ku nuk ekzistojnë ligje, ku nuk ekzistojnë ato rregullat normale që ne kemi në shoqëri dhe ti aty mund të bësh çdo gjë. Dhe nga këtu pastaj fillojmë dhe kemi goxha efekte negative. Po të vëmë re, pra dhe arsyeja pse i vjet teksti këto ditë është që kemi komente të cilat nuk janë të përshtatshme, kemi debate të cilat lindin në hapësirat, në hapësirën kibernetike, në për mesazhe, në Facebook, në postime, në TikTok, e kështu me radhë, të cilat pastaj sjellin një debat në fushën reale. Qa do me thënë kjo? Kjo do të thotë që njerëzit nuk i duket sikur ti mund të shkruash çdo gjë, mund të shash këtë të duash, mund të postosh çfarë të duash aty, dhe kjo nuk të prek. Ama duhet të kuptojmë që hapësira kibernetike ka goxha ndikim, hapësira kibernetike nuk është një vend ku nuk ekzistojnë rregullat, madje shpeshherë duke shkruar aty ne nuk arrim të përçojmë ato ndjenjat normale, pra nëse diçka jam duke thënë me buzëqeshje, kur e shkruajmë aty ai personi këtë gjë nuk e shikon dhe ai mund ta marrë shumë seriozisht. Pra ajo që na bashkon që të gjithë nuk ka rëndësi se në çfarë vendi jetojmë, është fakti që shumica e personave nuk e kuptojnë hapësirën kibernetike si një hapësirë normale, ku ne kemi të njëjtat ligje, të njëjtat rregulla shoqërore që zbatojmë në dialog normal pra me njerëzit. Ju vetë personalisht, duke lidhur edhe me marketingun, duke lidhur edhe me eksperiencat e vendeve të ndryshme, unë pash një listë gjatë të vendeve të cilat ndoshta edhe e kanë bërë, po gjithsesi, ju e keni të qartë. Jeni pro apo kundër, të Demiri? Sidomos në këtë moment unë jam totalisht kundër. Do me thënë, unë kam qenë nga personat të cilët kemi ngritur zërin vazhdimisht për problematikat, sidomos në TikTok, sepse TikTok-u është një media e cila që nga mënyra si është krijuar, pra është kemi qenë bindë në studion tuaj. Kundër TikTok-ut për ta mbyllë, se e kisha në kuptimin që pro asaj që thotë Rama. Jo, unë jam kundër mbylljes, unë jam kundër mbylljes. A kundër mbylljes? Jam kundër mbylljes. Po, që ta kuptojmë pak se. Pra, po, kundër mbylljes në këtë moment. Ne kemi qenë Aida dhe bashkë në studio, kur kemi diskutuar pra që TikTok-u ka disa problematika të cilat janë të ndryshme që nga mënyra si është krijuar TikTok-u, pra që në vendin ku është krijuar në Kinë është komplet tjetër platformë, ka komplet tjetër content, krahasim atë që na serviret në pjesën tjetër të botës, dhe ka arsye që ti të marrësh dhe të vendosësh gishtin TikTok-ut,
si TikTok, por në këtë moment, në mënyrën se si po servohet, në këtë moment që po lidhet kjo me ngjarjet, me ngjarje me këtë ngjarje në fundit, e cila ishte një ngjarje tronditëse për gjithë popullatën, është gabim që të mendosh dhe të fillosh dhe të thuash unë do bëj një mbyllje, sepse zakonisht pra çdo gjë që quhen ekstrem një herë çon shkon në të kundërtën e saj. Pra gjithçka e cila thot mbyllje totale, gjëra të tilla, nga ana teknike një herë është gati e pamundur, pra duhet ta kemi parasysh që pse është e pamundur? Dur, se mua ma kanë shpjeguar që shumë kolaj mund bëhet kjo mbyllet. Ju pse thoni që s'është? Nuk është kolaj, nuk është kolaj, kushdo që nëse marrë të bëjmë një debat pastaj teknikë. Merret vendim që nga qeveria nuk e mbyll dot? Jo, nuk e mbyll dot aq. Është e vetmja mënyrë e cila mund të bëhet është si në rastet e vendeve të cilat kanë një censur totale, si rasti i Korez Veriut për shembull, e cila mbyll gjithçka dhe lejon vetëm atë që që dëshiron ajo, pra institucioni që të hap në internet. Ndërsa nëse do të jemi në një shoqëri si e jona, ku ne lejojmë gjithçka tjetër dhe duam të ndalojmë vetëm një platformë caktuar, është gati totalisht, pra që të mbyllet totalisht është e pamundur një herë, do të ketë goxha më vështirësira, por ata që do duan ta shfrytëzojnë përse e kanë mundësinë teknike pra për ta shfrytëzuar. Kurse për të tani ma shpjegoj pak pse je kundër, se nuk është vetëm një rast. Ne kemi shumë, po të shikoj pak shifrat, ishin ulëritse. Dhe besoj ju më shumë se ne të tjerë. Janë ulëritse dhe janë po janë. Ulumtoni dhe shikoni se çfarë ndodh. Sigurisht, pra kemi një sasi të madhe problematikash që kanë dalë pra nga këto, por nuk i vjen dot gishtin TikTokut dhe në moment që ti nuk i vë dot gishtin TikTokut specifikisht. Për çfarë na duhet Demiri TikToku? Pse ju jeni që të mos të mbyllet? Për çfarë na shërben ne TikToku? Çfarë ndosh? Ka goxha media, ka goxha content të vlefshëm TikTok. Ka para, pra, duhet ta marrim. Ka klikime? Ka para, ka klikime, ka njerëz të cilët punojnë me TikTokun dhe kanë ndërtuar jetën e vet aty, pra kanë ndërtuar dhe aktivitetin e tyre dhe kanë content në Shqipëri. Kemi persona të cilët kanë content goxha interesant. Pra nuk duhet menduar vetëm ashtu, por duhet të shikojmë krahun tjetër. Por nisa të them që kemi parasysh për shkakun kemi pasur një ngjarje e cila ka ndodhur në Rrëshen para disa muajsh ku qenë disa komente në Facebook, të cilët sollën pastaj një debat dhe një në jetën reale pastaj një tragjedi. Atëherë ne çfarë do të themi? Do të mbyllim dhe Facebookun, edhe Telegram, Roblox, se çishin disa të tjera. Nuk është janë shumë, pra kjo është problematika. Pra duke qenë se është një sasi shumë e madhe mediash dhe gjërat që ndodhin janë gjëra të cilat nuk do t'ia vendosin pra asaj media një problematik. Ne kemi shfaqet dhunës në goxha emisione të mëdha televizive tona, të cilat në një formë ose në një formë tjetër kanë ndikuar goxha tek rinia që po jeton sot, pra dhe për ato nuk marrim vendime që i kemi argumente më të thjeshta për të mbyllur pastaj. Për kjo është arsyeja pse sidomos e thënë në këtë moment ku shumica e personave e marrin sikur ku gjet fajtori për atë që ndodhi, pra që nga TikToku, ai që pas ka sjell këtë tragjedi, atëherë hajde të mbyllim TikTokun. Unë nuk mendoj që ne si shoqëri duhet jemi gati të heqim nga liria që ne kemi, sepse nëse ne jemi dakord që të fillojmë sot heqim TikTokun, nëse mund të hedhim një propozim që të mbyllim tërësisht internetin dhe të kemi një internet Korez Veriut e kështu me radhë. Por nuk mendoj pra në këtë moment, sigurisht kemi qenë personat që kemi ngritur zërin për filtrime ose për diskutime me platformën që të shikojmë cilat janë ato mënyrat që ne mund të zbatojmë për sa i përket moshës së personave që marrin pjesë, kontentit që atyre i shfaqet e kështu me radhë. Pra, mbyllja totale është e gabuar. Tani dalim tek ajo që është se ne nuk e mohojmë dot që aty ka modele jo fort mira. Ne nuk e fshim dot nga memoria që autori i ngjarjes shkoi dhe bënte video. Ne nuk e mohojmë dot që këtu të rinjt dalin edhe filmojnë se ecin me 200 km në tokë edhe bien këtu nga ura e bëjnë tragjedira e kujt diun e vrasin njerëz pa fajshëm se u bien mbi kokë. Se kanë kërkuar struktura policia rrugore edhe për këtë. Po nëse mohojmë dot që aty flitet me fjalë banale edhe ka një lloj degradimi, por a mundemi ne të krijojmë filtra? Një pjesë e mirë e opinionit publik dhe ekspertëve thonë që nuk funksionon. O duhet mbyllur,
ose ndryshe nuk ka efekt fare. Tani mund ta mendoni ndryshe, po. Të gjitha persona, shiko, mendohet sigurt gjitha persona, të cilët nesër ti mbyllë TikTok, e zëm se nesër ti mbyllë TikTok komplet si platformë. Unë nuk kam asgjë, si thosh, ne në kompaninë tonë, për shkak një nga kompanitë që unë drejtoja, përdorim goxha për marketing, ndërkohë që përdorim dhe mediat e tjera. Pra është e njëjta gjë për ne, vetëm se ndryshon pa kontenti. Nëse nuk është TikToku, nesër këta personat të cilët sillen në këtë formë, ata personat që bëjnë ato hedhjet nga urat ose me ato ecet me 200 km në orë, janë duke i bërë në jetën reale, nuk janë duke i bërë në TikTok. Ata i shfaqen aty në TikTok, por janë duke i bërë në jetën reale. Dhe nuk mjafton pra që ti thua që unë do t'i heq këtyre këtë veglën për këtë mënyrën e paqensuruar të transmetimit, sepse ata mund të fillojnë ta bëjnë këtë gjë në Facebook. Dhe Facebooku ka ato filtrat e veta, por nuk arrin që gjithë kjo informacion, po të fillonte të hidhen në Facebook, Facebooku t'i ndalonte. Kjo do të thotë që sigurisht kemi modele goxha negative, por këto modele i kemi në jetën reale, nuk i kemi thjesht në TikTok. I kemi në televizion, i kemi kudo, dhe ka qenë një pompim i vazhdueshëm i këtyre modeleve që ka bërë pastaj që kjo rinia që ne po diskutojmë ti marrë dhe ti ndjeki. Që do të thotë mbyllje totale e një rrjeti të caktuar për mua do të ishte harxhim resursesh, nuk kam asgjë pro TikTokut si platformë, do të ishte thjesht harxhim resursesh, do të ishte një mekanizëm i cili për mendimin tim në vazhdimsi në një kohë në një long term, pra do të ishte negativ në aspektin e heqjes së të drejtave të njerëzve. Kështu që mendoj, puna shumë e madhe, jo ne nga ana teknike mund të punojmë sa të duam, puna shumë e madhe është në dialogun me fëmijët, është në zënien e kohës së fëmijëve, mos lënien atyre në e heqim TikTokun, po mos lënien atyre në Instagram, mos lënien atyre në Facebook, mos lënien atyre 24 orë te Robloxi që ti e përmendë që fëmijët tanë shumë të vegjël janë duke e përdorur. Jo, kjo puna e Robloxit, me sa e kam dëgjuar se ne s'kemi as TikTok në familjen tonë, as Roblox jo, po ju s'keni, as Roblox nuk përdor në një nga fëmijët? Jo, vajza ime 9 vjeç e ka kërkuar si pasojë e bashkëmoshatarëve, e ka kërkuar për të folur me fëmijët. Unë ende se kam hapur vetë, jo më të jap të drejtën që të ketë akses, nuk ndodh. Në familjen time përdoret kompjuteri vetëm 10 minuta nëse unë jam në prezencë ose për detyra dhe këtu mbaron. Se sa do t'i rezistoj, unë këtë nuk di të ta them. Por, di me siguri që vajza 9-vjeçare, që sa për i kam bush 9-vjeçare, vjen dhe më thotë, unë dua Roblox, unë dua TikTok, ose unë pash këtë në TikTok, e di Aida se, po, është bisedë kjo, e di Aida se si ishte gjithë zgjidhja e kësaj, dhe më duhet shumë punoj që ti them, jo çdo gjë që del TikTok është reale, se këto flasin në anglisht, nuk është e vërtet, por ideja është që, me qënë se ma përmonde Robloxin, kush janë rreziqet që po na vinë nga këto platformat e tjera, me qënë se janë bërë shumë të modës. A mund të themi këtë së bashku? Doli automatikisht e Robloxin në bised, sepse ka qëlluar që edhe unë fëmijën time kam fix 9 vjeç, pra djalin kam 9 vjeç, jemi të dy, ne të dy jemi prindër që po luftojmë tani pra me këtë momentin e kësaj moshe. Robloxi përdoret nga një sasi shumë e madhe përdorusësh më të vegjël në moshë. Pra në që se flasim për TikTok... Kanë që nga 56 vjeç, apo ka boj, pak të në djenin time i kanë 56 vjeç të në Shqipëri. Pa Robloxi është goxha më i përdorshëm, pra nga fëmijët. Pikërisht për këtë, pra sigurisht është i rrezikshëm. Ai do të kuptojmë një gjë, çdo platformë që ne kontrollojmë në mënyrë, pra çdo përdorim i cili është i panjohur ose i bëhet në mënyrë të panjohur është i rrezikshëm. Duhet kemi parasysh që këto ne duhet i mendojmë si vegla, pra kemi ndorë ca vegla. Këto vegla në varësi se si përdoren dhe sidomos nëse përdoren me përgjegjshmëri nga persona dhe në këtë moment po flasim për fëmijë, fëmijët është qartë që nuk kanë goxha aftësi në këtë fushë, janë të dëmshme. Pra, në këtë aspekt ne mund të zgjedhim një nga approach-et, do të ishte pra një nga qasjet, është ajo që këtë për ti që të ndalosh totalisht. Një qasje tjetër në momentin kur një prind dhe si rasti im nuk arrin që fëmijës e ti t'ja ndaloj totalisht diçka ose nuk e mendon që t'ja ndaloj totalisht, duhet të informohet vetë në fillim cilat janë problematika që mund të lindin dhe pastaj të informoj fëmijën. Këtu në këtë aspekt pastaj, sepse ne nuk jetojmë të izoluar, pra nuk kemi persona që jetojmë të izoluar,
ka goxha vlerë dhe shkolla, ka goxha vlerë mënyra se si ajo shoqëria, sepse ti mund të ndalosh totalisht fëmijës, por njëkohësisht janë të gjithë personat e tjerë në klasë që e përdorin. Dhe ajo ndoshta është duke e përdorur në shkollë pa dijenin tënde e fillon të ta fshehë. Po, patjetër. Kështu që ajo mënyrë që unë mendoj, shpresoj që të kem sukses, që mendoj që po ndjek me fëmijën tim, është informimi, mbajtja në monitorim, dialogu i vazhdueshëm dhe se kemi dhe rrezikun se është kjo që ka çdo familje dilem, po e lëm pas dhe s'po e updatojmë, nuk po edhe s'po e updatojmë, nuk po është larg me moshatarët, është dhe kjo në familjet. Po edhe, ja jemi ne kjo pjesa Erion që kemi kohë edhe me ju i fushës, un kam zgjedhur që kohën më të madhe ta. Po pjesa më e madhe e shqiptarëve nuk janë aty, janë në punë, përpiqen që të punojnë, të sigurojnë jetesën dhe pastaj kemi ngjarje të kësaj natyre. Pjesa më e madhe nuk janë, Aida, por kjo është arsyeja pra pse po themi që nuk zgjidhet me mbyllje të këtyre mediave ose me mënyra të tilla, por zgjidhja është diçka totale. Unë për kuriozitet për shkakun kam një takim ditën e hënë që mësuesja e Timbiri më ftoi dhe do mblidhen të gjitha klasat e katërta, se edhe ai është 9 vjeç pas klas 4 dhe do bëjmë një takim një orë pra një orë të hapur duke informuar fëmijët, duke u munduar që ti prekim ata më nga afër, pra duke i dhënë informacionin. Megjithatë, Rion, ideja është këtu që këto duhet ta kenë kurrikula, para se të marrin kompjuterin, orët që bëhen janë pikërisht ana edukative. Çfarë dhënash nuk duhet japim sakta, çfarë duhet të japim të sakta, çfarë ne duhet të deklarojmë, po këtë nuk duhet ta bëjmë vetëm shkollat private. Këtë duhet ta bëjnë të gjitha institucionet. Dhe dalim edhe një herë tek ajo që tha kryeministri Edi Rama. Ju i dilni përballë thoni jo, mos mbyllen për 1001 arsye që i keni thënë, i keni bërë publike edhe në media tjera, i thatë edhe këtu, jemi shumë të qartë, por a mendon se duhet kryeministri grupi punës të konsultohet me ju dhe me ekspertë të tjerë për mënyrën se si duhet veprohet, si duhet të kontrollohet në fund të ditës fëmijët. Forcimi po, forcimi i institucioneve pa diskutim, mos lejohen ato aparatet celular se janë këto me urdhër, të mos mësuesit të këtij jenë më vigjilent, që është tjetër çështje. Po ndalim pak teknologjia që nuk e shmangim dot, se ne sollëm të dy pjesë të familjes dëshmi, të cilat janë reale, ju si ekspert, ne si pjesë e jetës aktive me informacione. Por ideja është që të kuptojmë përveç një reforme që lidhet me komunikimin prindër, shkolla, roli, shqetësimi, psikologu, tani çfarë duhet të bëjnë? Sepse kur kryeministri ose kur qeveria nuk deklarohet, ne jemi të gjithë së bashku të ketëm smorë asnjë mas, ndërkohë që vende tjera kanë bërë. Kur i bëjnë këto masa, ne themi jo, për çështjet e marketingut, s'duhet t'i edukojnë fëmijët. Mirë, po situata është emergjente. Nuk pret. Ja, është çka situata është emergjente, po një gjë që duhet kuptojmë ende është që kjo situatë nuk ka lindur sot. Pra, këto rezultate që ne po shikojmë janë rezultate të një sasie të madhe veprimesh prej, mos themi, 30 vjeçare, po të paktën 20 vjeçare. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që nuk kemi marrë ne masa, nuk kemi lejuar që të vazhdojnë, kemi lejuar një nga gjërat më kryesore që ne kemi vënë re, ka qenë një sulm vazhdimisht në familjet shqiptare. Pra, ne kemi vënë re që të gjitha ato vlera, të paktën që ne si popull i quajmë vlera për kulturën tonë, kanë filluar që të zbehen. Pra, kemi filluar të themi që jo, pritse, nëse pas kemi pasur mirë këtë gjë apo këtë gjën tjetër, dhe të gjitha këto së bashku pasaj sjellin një rezultat të tillë. Dhe sigurisht do të diskutohet, as nuk e vënë dyshim që kjo mbyllje e TikTok-ut që u tha para dy ditësh është diçka e cila nuk do bëhet një herë në këtë kohë shumë shpejt, pra bëhet fjalë për diskutime kështu me radhë. Është shumë mirë që po diskutohet, është shumë mirë që do diskutohet dhe me grupet e interesit, pra dhe mendimet tona të personave që janë jashtë institucioneve janë marrë dhe vazhdojnë dhe merren, pra nuk them që nuk dëgjohemi. Ajo që duhet kuptojmë është që sidomos e thënë në këtë moment pra mbas kësaj tragjedie që ndodhi, për mendimin tim është diçka e cila nuk ka ndonjë vlerë, pra sepse shumica tash, siç thash, shumica e popullatës e ka imagjinuar u gjet fajtori i asaj që ndodhi. Mund të mbyllet TikTok-u dhe unë do të dëshiroja shumë që të mbyllej për pak kohë, që të kuptonim që nuk është TikTok-u nëna ose më saktë rrënja e problemit. Problemet janë të shumta dhe duhen të preken kudo nga pak, pra nuk bëhet fjalë për një problem të caktuar. E qartë, tani ma shpjegoj pak të pse nuk mund ta mbylli me vendim qeveria, se thatë nuk është e vështirë, disa thonë po, ju thoni jo, unë si të kuptoj këtë.
mund të mbyllet, shiko, duke kemi parasysh një herë për nga ana teknike, duke kemi parasysh që mbylljet të këtilla bëhen bashkëpunim me platformën dhe platformës si thuhet që të gjitha ato që ne quajmë IP, të cilat janë të regjistruara në Shqipëri, të mos kenë mundësi që të hapin këtë platformë. Kjo është ajo që mund të bëj institucioni, pra që mund të bëj qeveria. Ndërkohë ne kemi disa si të mëdha ISP-sh ose personash të cilët shpërndajnë internet dhe nuk deklarojnë IP-t që ata kanë, pra nuk deklarojnë fare në Shqipëri. Kemi linja të ndryshme interneti që merren nga Malizi, nga Kosova, nga Maqedonia pa u deklaruar dhe automatikisht ata që shpërndajnë internetin në këtë formë nuk do preken nga kjo mbyllje. Dhe pastaj dhe sikur të mbyllen të gjitha këto pa futur linjat satelitore e kështu me radhë, sikur të mbyllen të gjitha këto përsëri me anë të mekanizmave që quhen VPN që ju mund të keni dëgjuar, përsëri do të jetë totalisht e mundur pra nga celulari i një personi që të hapet ky, të aksesohet ky rrjet i madh. Pra, kështu që duke e futur tek të gjitha këto, sasia e resurseve të harxhuara do jetë shumë e madhe dhe produkti do të jetë i ulët, nuk mendoj, pra nuk mendoj, do të kemi pastaj dhe sikur të ulet kjo sasia e TikTokersave, pra e këtyre që përdorin TikTokun, këta persona që mendojnë që ti mund të bësh gjithçka aty tek ajo hapësirë kibernetike, pra të marrësh, dalësh, zhveshur, të fillosh të bësh veprime, fillosh shash të tjera, të fillosh e kështu me radhë, ata do gjejnë një platformë tjetër e cila dhe ti nuk mund të bësh gar me gjithë platformat botërore. Rion, faleminderit që më bashkove sot, sa teknikisht, ashtu edhe si qytetar, si prind, për treguar këtë lloj realiteti, këtë lloj drame me cilën po përballet shoqëria jonë. Ditë mbar. Faleminderit Aida, shpresojmë që të kemi sukses te kjo lufta jonë. Ne mesazhet kemi në dorë, pastaj kaq. Faleminderit. Mirupafshim.